Bëhemi gati bashkë për të shkuar në dasëm. Hajde, se jam shumë vonë. Ky është kostumi për sot, është nga Mario, edhe dua të falenderoj shumë Dajen edhe Anën. Hajde, veshim shpejt. O, sa i bukur është, mezi po pres. Këpucët janë gjithashtu nga Mario dhe dua të falenderoj sërish Dajen dhe Anën. Shikoni pak sa të bukura janë, më shkojnë dhe me kostumin. Si është ajo shprehja? Dy veta martohen, 200 tjerë tërbohen. Hajde, vishemi, se jam shumë vonë. Këpucët që kanë shumë mirë, se vi kam bashkë me këtë lugën. Edhe mami im që më thoshte: "Ti Brendon e ke në terezi", se gjithë familja ime vetëm mua po më priste që të bëhesha gati. Tani do veshim xhaketën edhe jemi pothuajse gati. Një për ironi të fatit, edhe parfumi shkon fiks me kostumin. Edhe kjo është dhe veshja përfundimtare dhe jemi të gjithë gati. Kjo më fe. Hajde, nana. Po një nuk je, edhe nana shumë e bukur. Tani do të ikim dasëm, se jemi shumë vonë. Ciao. Për gjithë ju që po pyesni, dasma po bëhet te Elbesida, e cila ndodhet në Elbasan. Ja ku e kam dhe një thelbi hudhër për mos na marrë në sysh. Tani mos harroni, shtypni butonin follow, se do postoj edhe video të tjera nga dasma dhe mos i humbisni dhe jeni të parë që do i shikoni. Ciao.